se Vera nuk ka ardhur ende, nuk janë të pakët ata që kanë veshur rrobat e banjës dhe kanë filluar të marrin rrezet e para të diellit. Bregdeti i Durrësit, një prej plazheve më të frekuentuara në vend, është gati për të pritur pushuesit e shumtë. Ata që kanë trokitur të parët janë turistët nga Kosova, për të cilët Shqipëria vazhdon të mbetet destinacioni i preferuar. Unë jam visare, vi nga Prishtina me familje dhe me shoqëri, është hera e dytë që jemi në këtë hotel. Ndryshimet janë të vazhdueshme, bile jo çdo vit, po brenda muajve shohim ndryshime. Tani, për një kohë të shkurtë, për sa është zhvilluar turizmi në Shqipëri, është mjaftueshme. Përveç kushteve të përmirësuara dhe çmimeve konkurruese, operatorët turistik shprehen se pastërtia e plazhit dhe infrastruktura janë dy nga problemet që nuk kanë patur vëmendjen e duhur nga pushteti lokal. Nga vitin në vit përmirësohen kushtet, përmirësohet shërbimi. Kemi pas shumë turista nga Maqedonia, Kosova, edhe këtë sezon duan ta kalojnë në Shqipëri. Sepse pa një përmirësim shumë të mirë të ambienteve që kemi krijuar, do desha më shumë impenjim nga ana e komunës që të na pastrojë bregdetin, na rregulloj rrugët. Me çmimet unë mendoj se jemi konkurues në raport me atë çka ne ofrojmë. Përfundimin e qershor i rrugës Durrës-Kukës, si dhe i akseve të tjera nacionale përgjatë bregdetit, pritet të shtojë në mas numrin e vizitorëve, jo vetëm nga hapësirat shqiptare, por edhe nga vende të tjera si Italia, Gjermania e Anglia.